Keni qenë edhe ullhec i OMLK-s në moshë shumë të re. Një organizatë shumë e fuqishme klandestine, e cila veproi kundër pushtuesit Serboslav. A kështë mujtë më në rëfy pak nga kjo pjesë? Pas demonstratave të vitit 1968, pati një ndjekje masive të veprimtarve, jo vetëm të organizatorve të atyre demonstratave, por dhe të veprimtarve më të vjetër, veteran, e të tjerë për të shuar lëvizjen kombëtare në Kosovë. Fliteja atëherë që do të bëhet një reformë kushtetuese në Jugoslavi dhe që shqiptarve do të jepen të drejta më shumë. Dhe shumë njerëz besonin se do të fituen ato drejta që i kishte kërkuar demonstrata vitit 1968. Fliteja më tje dhe në qarqe zyrtare aty këtu, që mund të realizuhej parula Kosova Republik, që kishte qenë parula qendrore e demonstrata e vitit 1968. U pa më njerët që kërkesa për Republik u shua, po thuaja, që në fillim me forcën e pushtetit pushtuës. Dhe ne të rinjë atëhere, student, po me donim qëfar mund të bëjmë ne që të mos shuhët ai flakadani i liris, i ndezur dhe i mbajtur dhe i përcjell brez pas brezi deri te ne. Duke si kur ora historisë po na thriste që tishim në kryet të detyrës. Dhe u organizuam në fillim të viteve 70.